Hajde knej, hajde! Knej, knej, ktheu te mas! E ti, bashkë me ato burrat paske shku në xhami, a? E po valla, krejt burrat te xhamia ishin konë. Kallzom ku e ki lopën po të veti. Ja, baba, na paska hongër dreqi që shpëshi. Po, e po, baba, që paska kthy sahatin në vendi paska kthy. Unë fort mirë e di se ku e kanë. Po jo, be gru, ku kum pas më konë. Kalova qaty poshtë, mrapa ka xhamia. Thash hajt masi jam aty të ta fali një herë qatë. Edhe thash, masi po shkoj aty pari, hajt tash të ta fali drekën. Ti paske shku me fal drekën, a? Ti që kur derës ja ke shkel xhamisë, a? O, që tash unë ta boj xhenem. A? Te xhamia, a? A bash po menon që nuk e morëm vesh ku keni shkua? Ku kena pas me shku? Në xhami. Pse në gjuna? He be, po edhe grep more jam ku marova për bo. A po të pijet uja? He. Ja, veç është unë më pështuofsha se ndryshe nuk shkon. Ja, qaq shumë që jam trullav, tu më dok edhe lopa si flonza.